Ramanin dhe Ibrahimin. Bëllë, mjafëmi për kështë nëmë 22, labirot Ibrahimi. Ibrahimi. Passimi në zonë, në si kurse vijë. A, Boti. E unë mja pia tjetë obin nga binod, Ibrahim. Zgjidhi në moment të gjështi pa fari. Ibrahim. Prosdove të njëse kërëtor në Afrikaj. Ibrahimi lartë të gjithë në zonë të vorë Rahmani. Në bështetje të Lorenz Shejajt. Lena e ka topin. Bështet Begaj. Lena në zonë finder. Nuk arritë të shmang Ibrahimin. Do që zhëndosë me shpetë si, dhe krau në majtë Ibrahimi. Pasim më trega Ibrahimi gëna shtirë dhe Ibrahimi pasim në qëndër. Ibrahimi. Ibrahimi vjen topi i lartë drejt zonës që ka devijuar. Ja, e këtë mirë në Maliqit. Në në India më pasë e da pilot Ibrahimi dhe zhvillot. Ibrahimi. Ramani. Kapitë liberuar të nga Shea e kërkon Gilman Likën. Gjull, Ibrahimi, Sovje. Kota Bazaj në të duhet me pas daje brënda zonës. Ibrahimi ka larguar jashtë një kubit. Zeqiri, duhet me Ibrahimin. Arritë doj sërish topin, qëndër mbrojtësi.